Ne conoscete famiglia Eresmin Mislini. Papà. So che non ho mai c'è nessuno squistra. Cosa come c'è del? Ma posso muito a io ci te vuol popo. Na lusim zotin që të ketë shërim gjejle e vogën, është së mu. Inshallah e shërëm, bërë. Bërë bismillah që li bërë. E jemi në konakun e ri të familjes së Resmi. Kjo familje ka jetu në kushte shumë të rëna, pamjetin këto në vizitën të në të parë. Resmin Mislimi non antar, fshati Gurnasel, komun e Prizrenit. Jetojnë në qëtë dhomë edhe në qëtë kuzhinë ku ju pamjet për i shihni, me kushte shumë të rëmë. A jenë të komunitetit bëshnjak, por ne do të mundohemi me mësu nga ta. Shtu ne mëmë situacija dobra, gledaj deca vlaga, ku pativo, kuqa, vrni na deca. Ne smo mogućnosti. Čka je nevojite ma šumë? Paš kak je nevoj ma šumë? Što vam treba? Stolica. Veme me qitë nërkull fmi, mos me dalë dimër që ashtu se është. Mi smo došli da počnem u vašu kuću. Hvala i puno. Hvala puno. Neka vam hajlje. Hvala puno, majko. Edhe na, pak a shumë që ato 2-3 fjallë që ka i di mu mundu me nëzirë pak rrëth historisë kësaj familje nën antarë që këtu në fshatin Gurnosel të komunës o Prizreni. Sot në konakën e ri, Resmin, që shpër do këtë shpia? Si shpia të re. Si shpia re. Qka këmi e thonë aty me që ka ndonë pare për me do këtë shpia? Zoti i malë, faleminderit tindë, faleminderit juve, krejtë. Dhe sotë ju është përveqë. Dobre. Dobre. Fala puno. Super. E vesë zahvalim svima. Me një pomognëv. Ala neka një nagradi. Sve je dobro. Në Gurnosel të Prizrenit, si gjdo video, gjdo familje, kur të plasojmë para videos, i plasojmë listat e donatorve. Pra, listat e donatorve dhe t'i gjeni të publikuara në faqën e shëqatës tonë, pasit bëhet publike postimi për këtë familje. Nuk ngele gjatë jetër Resmin dhe familjes ti me ju thonë egzofshi, shtëpine, reju, zofshi edhe ju bëmirës, Unë Halil Kastrati, staf jetimet e Balkanit, ju përshëndesim dhe shihemi në gëzimin e familjes tjetë. Zoti kur mësikut. Përhajtë.